Dubai është ndëruar një streh për kriminalet shqiptar. E ky përkreun e Spak Altin Dumani është problemi më i madh. Vështirësin për të sjellë përpara drejtësisë kokat e grupeve kriminale, Dumani e pranoi gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve. Në Emiratet Bashkuara Arabe dhe përgatësisht në qytetin e Dubai, qëndron një numër i lartë të kërkuarish me masa sigurimi arrest në burg për vepra penale në kuadër të krimit organizuar, për të cilët nuk po jepet ekstradimi nga autoritetet e drejtësisë së Emirateve të Bashkuara Arabe, në mungesë edhe të një marrëveshje ekstradimi. Deputeti socialist Pandeli Majko ngriti pikpyetje për marrëdhëniet e SPAK me Byron Kombëtare të Hetimit. Konstatohet nga këto media një marrëdhënie jo fort e shëndetshme midis drejtuesve të prokurisë posaçme dhe drejtuesve të PK-s. Pse kjo situatë? Marrëdhëniet me hetuesit e Byros Kombëtare të Hetimit ju garantoj që janë shumë mira. Ne me ata grup hetuesish, të cilët gjithsej janë 60, bëjmë hetimet kryesore. Ndërsa Fatmir Xhafaj kërkoi që SPAK të bëjë më tepër për të hetuar korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Në gjykimin tim janë shumë larg prishmërisë së publikut dhe partnerëve që presin të shohin më shumë peshë ka qenë për hetim e gjykim për jush. Është çështje kohe për shkak të vështirësisë të provuarit apo hezitime nga disa për jush aty për të ngritur pesha të tilla të rënda dhe për të përballur me çështje dhe individ të tillë. Do marr në ndjekje penale dhe do ngrohet akuz ndaj zyrtarëve apo ish zyrtarëve të lartë, të cilët në vërvrerinë e tyre kanë shkelur ligjin. Dhe për këtë do ja lëm kohës. Për deputetin demokrat Gazmend Bardhi shqetësim mbetet kohëzgjatja e hetimeve e veçanërisht për krimet zgjedhore. Ju sot keni në hetim me 10 hetime të zyrtarëve të lartë që përfshin çështje që datojnë që nga viti 2020. Kohëzgjatja 3 vite e një hetimi është përtej çdo pritshmërie. Krimi jashtë së bardh apo qoftë shpërdorimi i detyrës janë çështjet penale më të vështira për të provuar. Krimi organizuar është më e thjesht për të hetuar se sa çështje të kësaj natyre. Të lidhur me zgjedhjet lokale, kanë regjistruar të regjistruara deri në ditën që flasim 20 procedime penale që janë në hetim. Kreu i prokurorisë së posaçme siguroi se pavarësisht presioneve, hetuesit nuk do të ndikohen kurrë nga politika.